Përshëndetje, shikustemi. Sot e kum vendosë me pregadit një recept të Turshies, speca të dam i dajna, përbërësit janë këtu, kryp shiqer, Uthell, 9% për Turshi është, tegëllet i kemi këtu, specit i kemi pastruar, këtu është 1 kilogram e gjys, shërëm të speca, ja i kim pishtët, ja i kim farët, ajën. Edhe specat i lojmë qëtu. Kjo turshi është e shpejt e mirë, se turshiet ja kemi nismi hangër, shumë të mira janë. E kështu. Që është e shpejt. Specat guri të forë që në të pastër, të janë të lamë, pastrume dhe i kemi asin. Do të shtim të turshi. Të provojmë qëfar të të pohe. Qesim këtu. Tane ku të presim qesmit e kja. është koha e akşamit. I presim 2 pjesa. Që kaq. Qesim këto krejt. Dojmë për gjyst. Recept të shpejt edhe të shishëm. Shiri që do të nga bëhe këtë speca. Pi punoj. Të shqit mirë. Të speca shtijen shpejt për 15 minuta. Gati i kemi tash i rinditemi. Udhër që të i kemi. Do të rindisimi. Jo të copa në fund që qesim. Dhe bismillah. Të rindisimi qështën. Ka kuqja. E kuqja në të dohët qështu. Sallah, mashallah, sa kjo i paska. Mashallah, në mushët, tegla, edhe qetra. E mushën qështu, shumë të mirë, tamam po bëj këti. Så sa kan med. Një spec ka me të rapsh. Qëtër nuk ka këtu. 1 kilogram e gjystë. Mashallah ka zonë shumë.
avslutningsvis när kan betur. Jag ser till Hudher, jag är opinjär om. Matimier. Jag kan ta till på Hudher. Och när du så kom till Hudher med då. Hadi bismillah jag ser. Jag gick så kom 7 kilogram. Skiljer några pack så gick jag. 9 kilogram juice gick jag. Bismillah jag hoş bitti. Jag ser şekerim. Du luk şeker. Du hayes. Eu 3 luk pjačas. 3 luk të gjelës shqer. Dhe qesim krypën. Me bismillah. Qesim 2 luk kryp. E 3 shqer. Da që marim uflën. Ufla është 9%. Kjo për skatrave, ca për patligjane. Kjo tupull e marim të turqilit ka. Hajde. 1 luk. 3 luk. 4 luk upull bëlli ka. 3 shqer, 2 kryp. Tamam do t'i kenë. Valën e kumpluhe me bakall. Vartën zetë qesin. Pak uftopi valës, pak undal. Ja qesmi me bismillah. Edhe na bon inshallah këto turshia të mira. Vala në bakall shikulloj. Ujë i pastër. Qëtë brojsin, mësë më që svecat për pjetë. Ujët i dale u sipri, ashtu i ka dale. Edhe jam shelim i grykon, jam shelim bismillah. Nësa bale do t'a kontrollojna, do t'a majmë qëtu, dhe do t'a lojna ta natë, këtu nuk mujtët mu prish pa konzervanikena, mas 3 jave ose 2 e kësmojna, ditën e mirë ju faleminderoj dhe ju përshëndes shikustëve të mi, shumë faleminderit. Jam si nanë e vjetër që jam të punu, e ku mësu si hobi, qef e kom, me djalin e këna njës këtë recept. Hadhe unë hadhe të mi bëjsh dhe recepta tuat të kohës vjetër, edhe unë jetën e pata qef edhe unë me djalin me punu, me që kohë pak. Ditën e mirë ju faleminderoj, hongshmi këtë turshia me të mirë inshallah, me të mirë.